Këto janë momentet kër policia Shkodrës zbulon një laborator droge në fshatin Jeran. Laboratori i cili shërbente për kultivimin e kanabisit, ishte ngritur në bodrumin e banesës së 55 vjeçarit, Qovalin Vuksanaj, i cili u shpall në kërkim. Ndërkohë arrestua bashkëshortja e tij, Mariana Vuksanaj, 42 vjeç. Operacioni u zhvillua pas informacioneve të siguruara në rrugë operative. Si prova materiale u sekuestruan 139 kg kanabis, 132 fidan narkotikësh të kultivuar në vazo, 63 lampa elektrike, pajisje të tjera materiale që shërbenin për kultivimin e drogës nëpërmjet lampave elektrike, si edhe një automjet. Gjithashtu gjatë aksionit, në këtë banesë u konstatua dhe një lidhje paligjshme e energjisë elektrike. Ndaj çiftit Vuksana e rëndojnë veprat penale, prodhim dhe shitje narkotikve, kryer në bashkëpunim, kultivimi i bimve narkotike, kryer në bashkëpunim dhe vjedhja energjisë elektrike.